Njeriu është për herë në kërkim të lumturisë. Ndodh që ai arrin siguri optimale të jetesës, të punës, të familjes, të shëndetit dhe prapë nuk është i lumtur. Madje edhe pse arrin sukses pas suksesi, edhe vlerësim maksimal nga njerëzit, ai përsëri nuk ndihet i lumtur. Njeriu i është dhuruar një aftësi gati e pakufishme dashurie. Prandaj ai ushqen dashuri për çdo gjë. E do kopshtin e vet, po ashtu do parajsën e amshuar. Ai do miq të afërmit, do botën mbar. Çdo gjë e tërheq njeriu, por të gjitha nuk qëndrojnë. Mbarojnë duke i shkaktuar mira dhimbje ndarje e njeriu. Kush është fajtori? Fajtor për këtë vuajtje është po vetë njeriu. Sepse dashuria e pakufishme nuk i është dhënë atij që ta shpërdorojë për krijesat që e braktisin, ose që e lënë, ose që i braktis ai, ose vdesin një ditë. Por kjo dashuri e pakufishme i është dhënë atij për të dashur të dashurin e përjetshëm, për të dashur Allahun, burimin e të gjithë dashurive. Për hir pasaj të kësaj dashurie mund të duhen edhe krijesat e tjera, dhe kësisoj njeriu orienton drejt ndjenjat e tij, që hera herës ato nuk e përfillin as logjikën. Asgjë në botë nuk mund ta zvendësoj burimin e vërtetë të lumturisë së njeriu. Sepse burimi i lumturisë së njeriu është përmendja e Zotit, dashuria për të dhe ndjenja e mirënjohjes ndaj tij. Njeriu atë që e do e përmend. Dhe atë që e përmend e do. Përmendja e Allahut është jetë për shpirtin, është prehje për trupin, është qetësi për zemrën dhe është rehati për mendjen. Allahu na thot neve në Kur'an, vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Lidhur me përkujtimin e tij, Zoti na thot gjithashtu, o ju që keni besuar, përkujtojeni Allahun sa më shpesh. Dhikri apo përmendja e Zotit në shqip është mirënjohja e besimtarëve ndaj Zotit për udhëzimin në rrugën e drejtë. Aq e rëndësishëm është dhikri, saqë profeti Muhammed alayhisalam na thot: dallimi mes atij që e përkujton Zotin dhe atij që nuk e përkujton është si dallimi mes të gjallit dhe të vdekurit. Njëherë tjetër profeti Muhammed alayhisalam pa të thënë se atyre që do të lejohet të hynë parajsë nuk do të pendohen për asgjë në këtë botë, përveç kohës shpenzuar pa përkujtimin e Zotit. Pra, koha që kanë kaluar pa e përkujtuar Allahun në jetën e tyre. Prandaj, mos e lini zemrën në gjendje të mjeruar, por jepini asaj dritë duke përkujtuar Zotin sa më shpesh, në të mirë e në të keqë.